Jo, përshëndetje, shqipet e mia, dhe mirë se erdhët të një video e re. Jo me gaming, mirë po kena mi vlerësu youtuberat shqiptar. Që shpeshini i kam marrë këtu këtë do youtubera shka i një une edhe qëtu. Do me thonë, hajde ja nismi. Alkingsi, hajde ta shofmi. I ka 91.000 suba, mirë po s'poston shumë. Videot e këtejna, shqipe, ja kum pa disa video. I ka shumë të mira, shumë të editu me thumbnailat shumë të fort i ka. Edhe mirë po s'është aktiv shumë, shqipe. Ama shumë i ka të mira videot. E këshiri ka njerë. Kështu që këto mujna me lanë tek super. Taulanti. Taulanti, shqipe, është një nga youtuberat që e kum shirë prej në fillim, prej atër kur dol pi TikTokit, e këshirsha, shqipet e mia, prej videot e para shka i postojte. Taulanti është shumë aktiv, shqipe, gati se dy video në ditë pi qet, për ditë do me thonë qet video, tre kanale i ka. Okej, është shumë aktiv, shqipe, videot i ka fenomenale, shumë të mira. Ja këshyri videot kejt, shqipe, është youtuberi jem i preferum. Këtë mujna me lanë, shqipe, thjesht, shkurt e shqip, të baba i youtube-ës shqiptare. Gafi. Kohët e fundit, ama që videot i ka të mira, shqipe, së në thëmë që si ka, këshyrën e do me thonë, para 4 mujve, 5, 5, 5, 7, një vjet, do me thonë, ki s'është shumë aktiv, mirë po videot si ka të kësheja, shqipe, ama nuk është aktiv, kështu që mund me lanë qëtu. Si egi, këj, shqipet e mia, si egi para 4 dite, së di është edhe ky, besoj që ky është, s'postoj ka shumë shpesh, shqipe, edhe këtë qësi pa, këtë kësi far pej ka shka hap, këta duna me lanë qëtu, do të përmisim, ti buja, ki s'është as youtuber, më këtë si ja këshirë mi hiq, që ta s'pe njo, qëto që as pe njo pi qes qëtu në fund, shqipe, që ky e njo qëto, do këtë labinot e ka, a? Do këtë se qështu e ka. Të di. Mujna me lanë qëta qëtu, as qëta se njo, ki e ndrejti, poston video, mirë po këtë e kam pas këshiri i vogël kur jom kanë shumë. Ja, 2 vjet, 2 vjet, 3 vjet, këtë, shqipes, s'pezojnë as youtuber, ama në prime-in e vet i shkon nështë të baba youtubës ose super, që ne. Ama në herë për njerës s'është aktiv. Ademi Knej. Ademi Knej. 95 mej, suba i ka. Hajde ta shohim, a është aktiv apo jo? 7 dit, 10 dit. Qysh pi ka videot. Ketë që si pa ka i pas ka, shqipe. Ketë që si pa ka, këta mujna me lanë të do të përmisim edhe këta. Endejsi. Endejsi, shqipe, është një ndaj youtuberat ma Endejs është një nga youtuberat ma potencial që ka pas, shumë ka pas potencial ki për mu ba. Mirë po, kohët e fundit nuk është aktiv, inshallah kthehet. E përshëndes nëse është e pa këtë video, është shumë një youtuber i mirë, e kum këshirë prej në fillim. Ama që s'ka postu që 6 muj, 7, që shpeshini s'ka postu moti, ama videot i ka pas të mira, e kisha lanë qëtu, mundet ma mirë. Nëse poston, hip këne nalt. Okej, medium, ki ka bëu mi, shqipe. Ama videot i ka shumë të editume, shumë të mira i ka videot, shqipe. Shumë të mira i ka videot. 4 javë, një muj, një muj, 2 muj, 10 muj. Okej, ki nuk është shumë aktiv, mirë po është shumë një youtuber i mirë. Mujna me lanë qëtu të superi. Leonardo. Ky Leonardo së di është aktiv, mirë po ka pas postu me asi FC Mobile më do këtë. E kum këshirë moti. Okej, postoj ka. 4 ditë, 10 ditë, 12 ditë, 2 javë, 2 javë, 2 javë, 3 javë, 3 javë, një muj, okej, s'ko ka keq, s'është keq shqipe, edhe pse është aktiv pela, se pela qëtu shqipe, pela qëtu se edhe është shumë aktiv, poston një loj që se lujnë shumë shqiptar, veç të ky e kum pa, që ta s'pe njo shqipe, Lase TV-ja, ky shqipe e kam pas këshirë këtë, është një youtuber i mirë, mirë po nuk është aktiv. Shka pju mungon shqipe youtuberave shqiptar që s'janë aktiv? Një muj, një muj, dy muj, tre muj, gjashtë muj. S'është aktiv shqipe shumë ky. Ama videot i ka të mira, thumbnailat kejt senet mirë. Mujna me lanë që to shqipe. Sepse nuk është aktiv. Që ta s'pe njo, që ta s'pe njo, ky kim do këtë s'poston ma veç pak agon. Që shto e pat. Ky shqipe mdo këtë se nuk poston ma. Hajde e këshirmi. A, një vjet, dy, ky shqipe s'poston. Të lajna qështu se hiq s'poston shqipe që një vjet. Ky, se di që pat, pat emrin duket që ky shqipe. Mirë po ja kum po videot i ka të mira, ama s'është aktiv. Edhe qëta s'pe njo, Elsof. Qëta më do këtë ka pas postu me FIFA ky. Ky shqipe s'pas ka postu 4 muj, 4 muj, 7 muj, 8 muj. Mirë po që i ka videot e mira, i ka, nuk i ka të këqija, ama nuk është aktiv, pelajna qëto do të përmisim. Meci, Meci, Speci, ky shqipe veç po dojke mu kap të njerëzit më të famshëm. Ky shqipe hajde mujna me pa. Ky që di javë, tre, një muj. Një muj, një muj, thumbnailat si pas ka të këqi. Ama nuk është aktiv. Unë për veti se kam këshirë këtë, ama e pelajna qëto shqipe, a kjo është mendimi jem, a mos ky Arizoni, ky që e kish qit kanalin, së me ku youtuber këtë, edhe Shqip Gaming i Graniti. Ky është një ndër youtuberat ma të mirë, i dyti ky është në shqiptari për YouTube do me thonë ky e ka majtë çdo herë aktiv edhe që tash më këtë që është aktiv 3 dit, 3 dit, 10 dit këshirë është aktiv ky s'unë e gjanë që ape dit të po, mos postojnë një muj ky është aktiv çdo herë kështu që këta pelajna qëtu të superi. Dilani shqipe. Është një youtuber që është aktiv shqipe. I ka thumbnailat e mirë sene, ama këti i kisha thonë mi ban videot pak me ma shumë edit nashta. Ama edhe mi komentu ma mirë, kish pas mi komentu ma mirë. Ama është aktiv shqipe e kum pa edhe te që ato channelat tjera është aktiv, halal i koft. Veç vazhdo Dilon, bro. Okej. Këta mujna me lanë shqipe që është aktiv, mujna me lanë qëtu. Se është aktiv shqipe. Këta që i shini këta, këta s'janë aktiv për që ata i kum lanë qene. Avdeja, i ka 8000 suba, do me thonë. Mujna me këshyra është aktiv, ok, një dit, 5 dit, 7 dit, 9 dit, 11, ky postoj kanë 2 dit shqipe video që shpesho, thumbnailat si ka keq, mirë i ka, komentimin e videos mirë e ka, potencial për youtuber e kum pa që ka shqipe, ndoshta te editat kish zonë me i përmisu pak ama, overall që me thonë i ka mirë videot veç vazhdo Avdi mujna me lanë që to shqipe edhe Zahi 3 minuta 3 minuta. 3 dit, 8 dit, 10 dit, 13 dit, ki shqipe është aktiv. Mirë po i kisha thonë thumbnailat mi ndryshu pak, se s'po kuptohet çka ka thumbnail shqipe. Qëtu pak mirë, që kjo mirë është që ki thumbnaili, që këto keq, keq. Shqipe s'po lexohet shumë çka ka në thumbnail, që është shumë, shumë e komplikuar me thumbnaili. E kom pa edhe disa video të këtej, kish mujt komentimin pak ma mirë, mirë po është një youtuber i mirë, shqipe edhe më pëlqen që po është aktiv, poston, mujna me lanë qëtu edhe këta. Shqipe i kësi shqipe. Shqipe. Hajde me këshirë. Shqipe i kësi shqipe të meja është një youtuber aktiv që poston që 4 muj për dit poston shqipe. Sepse e kam shok këta. Jo që e kam shok mirë po është aktiv këshirne. 13 minuta, 23 orë, 1 dit, 3 dit, 3 dit, 3 dit, 4 dit, 4 dit. Do me thonë ki pi poston ka i herë një video në dit, ka i herë dy video në dit. Është një youtuber shumë i mirë, potencial për youtuber, është, ka shumë potencial. Inshallah ki sukses bro, veç vazhdo. I ka 11.000 suba. Këtë shqipe e kisha lanë të baba YouTube-ës. Jo, mërë, e kisha lanë të le YouTube-ën është gay. Jo, jo, qëtu. Ose hajtë pe lanë qëtu shqipe. Pe lanë qëtu të super. Sepse kjo është shumë aktiv për ditë poston. Me qka që pëdem ja po du me përfundu këtë pjesë, këtë pjesë, këtë video me vlerësimin e youtuberave. Që që pot baba YouTube-ës dhe me thonë, dihet kush është Taulanti është baba YouTube-ës se edhe aktiv është, edhe komentimin e video super e ka, thumbnailat zbat fjallë, Shqipe i ka mirë, kur të hinë videot këtejna një dyqish shtin me e këshirë deri në fund. Respekte për Taulantin është youtuberi ma i mirë që kam pa në shqiptari najherë. Respekte për kitë këta tjerët këtu që janë. Kjo është menimi jem shqipe mos u nervozoni ju na për komente anaj sen, respekte për gjithë. Deri videon e radhës shqipet e mia, boni like, boni subscribe, leni naj koment. Deri videon e radhës ju rujt zoti kejtve, ciao ciao.